Dhe tani për të ftuar një tjetër mysafir, i cili na nderon me praninë e tij, sepse duhet të japë dhe të ndajë një çmim. Ftoj në skenë Gent Toska nga Express Rose. Nuk e di, unë Gentin e di se është nga televizioni 21 Maqedonia, apo si është? Mirëmbrëma. Mirëmbrëma gjithëve, mirëmbrëma zonja dhe zotërinj. Besoj që po kënaqeni ashtu siç jam duke u kënaqur edhe unë sonte. Kam nder dhe kënaqësi të veçantë që të ndaj çmim pikërisht në Zhurma Show. Mirëpo nder dhe kënaqësi ende më e madhe është që ndaj çmimin nga portali më i vizituar, jo vetëm në rajon, mirëpo edhe më gjerë, Gazeta Express. Evladi i nënës, evlad, shpirti i nënës vetë se i ka marrë malli mi loçkën tante. A e shoh si më rrita, pikërisht kur e dëgjova se Genti o tu dalë, fluturova. Pa dhe culla kish ardhë s'na kish ni. Ça ishe tu folë? Po, tash jam për të ndarë çmimin Best Rock. Best Rock. Atëherë para se të them se kush e ka fituar këtë çmim, dua të përgëzoj Bigën për look-un e ri, dukesh fantastike Bigi. Oh, faleminderit. Atëherë çmimi Best Rock shkon për Naser Berishën. Urime. Dashurie është një himn për buzët e tua. Më lejo që të them, të dua, të dua. Faleminderit shumë. E di që shumë rrallë vi në Kosovë, e di që për një kohë e ka pata lanë edhe muzikën për shkak dukshmërisë time të jashtme, sepse kam pasur një problem shëndetësor. E falenderoj gjithë ata që më kanë inkuadruar të vazhdoj me muzikën, prandaj edhe jam kthyer pikërisht si vjet me një baladë të mirë. Shumë shkurt, dua të falenderoj Zikon si producentin tim të parë, i cili kur i afrova CD-n tem të parë si material e i thashë kam këtë CD për ta hudhur në treg, besoj në materialin tim. Në atë CD ishte kënga Do të doja, më pas vazhdoi albumi i dytë me Biondinën dhe shumë e shumë këngë të tjera. Pra e falenderoj Zikon dhe Zhurmën. I falenderoj Televizionin 21, i falenderoj të gjithë bashkëpunëtorët e mi, të cilët kanë ndihmuar gjatë gjithë kohës time në karrierë, do të thotë prej bendit tim, pastaj gjithë shoqëria, por e falenderoj shumë edhe familjen time, e cila më ka mbështetur tanë kohën edhe në kohët më të vështira të mijat. Kjo këngë, ky çmim shkon për engjëllin tim i cili sonte është në Gjermani, kurse mua më përcjell vajza ime Lorana. Faleminderit shumë. Atëherë, kur jemi te falimnderimet, vazhdojmë të falimenderojmë. Unë ju falimnderoj gjithë juve artistëve që jeni këtu sonte, falimnderoj juve të cilët ndajtët çmime, juve që morët çmime, s'po i falimenderoj se keni marrë çmime, pa ato që s'kanë marrë e kanë ardhë deri këtu, janë mundu e va kanë dhanë juve kanë një çmim. Kështu që lap që të fustana se pishe edhe ndas më ndonë dhe këtë kom indru. Rri rahat, se pe parës po më këshyre, po ma bërë krejt kom indru, hiç mos tani.